Përshëndetje të ndëruar shikues, uroj të jeni mirë kudo që jeni. Edhe sot po takohemi në familja ime, ku tashmë është vendi më I ngrohtë dhe më ideal për të marrë përgjigje për shumë tema. Ndërto që kemi përzgjedhur është rëndësia e edukimit të hershëm në parandalimin e dhunës, kudo qoftë ajo në shtëpi, në shkolla, në rrugë e të tjera. Këtë temë do ta trajtoj me dy të ftuarët e mia, është zonja Jehona Oruçi, drejtoresh në shkollën fillore Faikonica, dhe zonja Egzona Gashe nga qendra ditore për fëmijë në situatë rruge. Kolegët e mia tashmë janë këtu, na kanë sjellur dy materiale që I kemi përshtatur kësaj teme. Përshëndetje. Përshëndetje, Milita. Malinda, si kalove në shkollën Faikonica, në fakt cilat ishin aktivitetet që ata u bashkuan në 16 ditë aktivizëm. Po, e veçan të kësa hirësh, që dhe më thonë edhe në zënësit e shkollës Faikonica, këtë vit kanë dëshiru për me ngritë zërë ndivje me këtë dëkuri negative që është dhuna prezente të pothuajse në së cilën pjesë të shoqërisë tonë. Ata kanë përgatit disa punime të shumë ta vegjesuse, ku përmes hamerave të ndryshme dhe kushtëve që ata I përdorin në shkollë, kanë arritë që tek se cili bashkëshatari tyre dhe tek se cili fëmijë që shkon në atë shkollë, do me thonë, ta dinë se cila është dhuna, ta dinë ta menjanojnë, do me thonë, dhunën në baza gjinore, dhunën ndaj njëri tjetëri, dhunën ndaj fëmijëve me aftësi të kufizuar, do me thonë, të gjitha këto, do me thonë, të jetojnë jo dhunës në përgjithësi. Pësoj, do ta shohim në pjesën e dytë, Albion që fana ke përgatitur, ku flasim me psikologët, ata çdoherë nëse fëmijë janë të dhunshëm, e konsiderojnë që mund të jetë burim nga familja, rrethi, shoqëria, se ku do të rriten. Po, atëherë dim gjithë se fazat e rritjes kanë shumë rëndësi, pra fëmijët duhet të mësojnë qysh në fazat e rritjes të kuptojnë çfarë është dhuna, si të parandalohet edhe të mos e veprojnë edhe atëherë kur të rriten. Kështu që me anë të psikologës, ne do të sqarojmë për të gjithë prindërit, por mësimdhënësit apo edhe kujdestarët, të cilët kujdesen për ata fëmijë, se çfarë duhet të veprojnë që fëmijët të mos bëjnë përdorues të dhunës edhe ta parandalojnë atë. Këtë në pjesën e dytë do të rikthehemi pas pak me mysafirët në studio. Jemi rikthyer në studio të ndëruar shikues, siç ju paralajmërova, do flasim pra për rëndësinë e edukimit të hershëm në parandalimin e dhunës në përgjithësi, por në veçanti atë në bazë gjinore, me të ftuarët e mia. Përshëndetje drejtoresh, mirë se erdhët. Përshëndetje. Jemi mirë se ardhur, Egzon, mirë se erdhëm. Mirë se u gjeta, faleminderit. Tashmë sa vjet bëni aktivitete të shumta, do ofroni shërbime për fëmijët në nevojë apo edhe fëmijët në bazë të rrugës, të cilët në gjendje rruge. A më nëshme atë rrugu pak se sa keni kontribuar në parandalimin e dhunës? Atëherë po, Mirjeta, si që the dhe ti, ne tashe dy vite kemi fillu me shërbime ditore për fëmijët në situatë rruge, mirë po duke pas edhe grupin e fëmijëve të lagjës, fëmijëve shkollarë, duke parandaluar kështu diskriminimin dhe duke pas hapsirë për gjithë fëmijët pa dalime në brenda qendrës. Në kuadër të shërbimeve tona, ne përveç një shujtë editore që e kemi në bazat të rregullta për fëmijë duke qenë se është nevojë, kemi aktivitetet edukative, mësimore, psikosociale, këshillimi psikologjik, e po ashtu dhe takimet edhe diskutimet me prindrit e fëmijëve. Nga kjo periudhë që në kur ka fillu dhe me shërbimet qendra ditore, e kemi parë që fillimisht kemi qenë aktert që kemi ngrit zanin edhe me ngrit vedien edhe në popullat mbi gjendjen aktuale të fëmijëve që janë në situatë rruge, e që më herët thuja se sështë që ka pas të dhana ose ka mendu dikush për këtë grup të fëmijëve, e po ashtu gradualisht me këto shërbime që I ceka, po mundohemi që sikur të fëmijët në mënyrë direkte me prindrit e tyre, po ashtu edhe me aktert tanë, partnert institucional, ta ngrisim zërin edhe në t'i trajtojmë të gjithë të barabartë në këtë formë, duke pas ndikem sa do të vogël edhe në reduktimin e dhunës, si në baza gjinore, si në baza diskriminuse mes grupeve të ndryshme komunitare. Në flasë edhe me gjerë për këtim, drejtoreshi këni jeni bashkuar në fushatet 16 ditë aktivizëm dhe pashtu I përkasim edhe datës të drejtave të njeriu në veçanti, por në tek fëmijët, do thot, a mund është me atë rëku pak më shumë se nga lindi ideja dhe cilja kanë qenë aktivitetet që ju e keni përfshirë edhe fëmijët në këto data?
Po, shkolla jon këtë vit ka edhe fushatën e saj zero tolerancë ndaj çfarë do lloj dhune. Pra ne si shkollë kemi fillu që qysh në, do thot, në përmbajtje ta trajtojmë si fenomen I cili është duke ndodhur kudo në shoqërinë tonë. Tani, bashkangjitja e fushatës 16 ditë kundër dhunës në bazë agjinore është iniciative këshillit të nxënësve të shkollës, të cilët kanë ide briljante dhe të njëjtit kanë filluar, do të thotë, që të bëjnë të bashkohen kësaj fushate që nga data 25 nëntor, kur edhe fillon, do të thotë, është dita ndërkombëtare e parandalimit të dhunës ndaj gruas dhe do të përfundoj me datën 10 dhjetor, kur është dita ndërkombëtare e të drejtave të njerëzit. Nxënësit së bashku me mësimdhënësit, kësaj kauze do të thotë ju kanë bashkangjitë edhe mësimdhënësit, gjatë tërë këtyre ditëve kanë pas aktivitete të ndryshme dhe një ndër aktivitetet e tyre të cilat do të thotë ka rezultu të jetë kontribues tek të gjitha aktorët është edhe punëtoria të cilën ata e kanë realizuar me disa tema, të cilat janë tema të përzgjedhura nga vetë nxënësit Këshilli I Nxënësve. Kryesisht janë tema do të thotë dhuna në bazë gjinore, paragjykimet në sipas identitetit gjinor, pastaj janë të drejtat e njerëzit sipas konventave dhe dokumenteve të ndryshme ndërkombëtare, si dhe gjithë përfshirja gjinore. Dhe besoj që në gjithë këto do të ketë ndikim sa të pak që të ulë ndoshta edhe dhuna në bazë gjinore, por në përgjithësi e cila është shumë aktive apo prezente në shkollat tona e zonës. Po, pikërisht besoj që secila iniciativë që niset edhe secili institucion ose organizatë ose kushdo qoftë që e ngrit zonën, sidomos në të drejtat e njeriut, me qenë se jemi edhe të gjithë në shënimin e ditës botërore për të drejtave të njeriut, sa do pak do të ndikoj sepse nga puna jone për ditëshme në qendrën ditore për fëmijë situatë rrugë, e kemi pa, gjatë që edhe paraprakisht thësht që se kemi ditë si shoqëri, që nuk është diskriminimi direkt edhe ose grupi I marginalizum nuk është I tërhjekur rastësisht nga grupi I madh social, sepse pikërisht është me thanë për fatë keq, po edhe në shkolla buran qasja diskriminuese ndaj grupeve të ndryshme komunitare, mandej gjinore, religioze, gjithat e tjera. Kështu që sa më shumë që I kemi të përfshirë të gjitha aktorët në fushatat të tilla, konsiderojmë që edhe vendisimi është ngritet edhe fillon me arrit në një nivel pak më të lartë, duke I reduktu edhe gjitha këto fenomenet si dhuna, si diskriminimet që... Po, çka po bojnë institucionet tona, temi ato relevantët në parandalimin e dhunës, a janë bashkëpunuese apo tregojnë interesim për me ju bashkangjit juve? Në kuadër të iniciativave tona, ku I përfshijmë dhe zakonisht si partneri kemi dhe institucionet përveç përfituesve direkt dhe komunitetit, I përgjigjen iniciativave tona, mirë po kur vjen në pyetje zbatimi e asaj që bashkarisht dalim si rezultat, Mandej aty të lëmë për të dëshiru, ka mangësi, që zakonisht janë mungesë të burimeve njerëzore, kur është fjala për menaxhimin edhe trajtimin e rasteve të fëmijëve që janë në rrezik, e mandej këto janë disa nga ato arsyetimet që në fakt nuk arrin që deri në finale të bëhet punë për bashkët edhe nga institucionet, duke ju bashkangjit iniciativave tona si organizatë. Po, drejtoresh, do të ndalem pak tek aktivitetet, na shpjegu pak më shumë mënyrën e rrjedhjes, sa ditë në përgjithësi kanë qenë aktiv, si e keni promovuar dhe si e kanë pritur edhe nxënësit, po dhe prindri po ashtu. Po, nxënësit do të thotë nga data 25 nëntor, fillimisht kanë filluar promovimin e këtij aktivizmi që ta shprehin përmes faqes së Facebookut, gjithashtu edhe faqes së Instagramit, të cilin e ka Këshilli I Nxënësve. Pra çdo ditë janë promovuar thënie vetëdijsuese për barazinë gjinore dhe parandalimin e çfarëdo lloj dhune. Pastaj shkolla është mundu gjithashtu me përkra edhe motën e të bëjmë botën e portokallët dhe ka vendosur këto zemrat në hapësirat të ndryshme, po ashtu edhe nxënësit dhe mësimdhënësit janë pajisur me to, ndoshta jo që të gjithë,
pasi që shkolla jonë ka dikun rreth 1500 nxënës dhe ky është aktiviteti I parë do të thotë që ne I bashkangjitemi kësaj fushate, është viti I parë që I bashkangjitemi dhe mirë po në mas të madhe nxënësit kanë fillu që të bashkëpunojnë, po ashtu dhe mësimdhënësit ti bashkangjitën fushatës dhe secili në mënyrën e vetë ka dhënë kontributin e tyre. Përveç do të thot punëtorisë e cila është realizu, tani do të jenë edhe katër punime të katër grupeve me tema të cilat I potencova më herët, e të cilat do të jenë të ekspozuara në përfundimin, në ditën e fundit do të thot të fushatës, do të jenë të ekspozuara në hollin e shkollës dhe në këtë mënyrë të gjithë do të kenë mundësinë që të vizitojnë dhe të shohin punën e fëmijëve të cilët e kanë punuar. Sa janë të rëndësishme këto aktivitete në uljen është të dhunës, në bazë gjinore, por edhe racore apo në përgjithësi? Pa tjetër që çdo iniciativë dhe aktivitet është I mirë se ardhur dhe sa do pak e zbut një fenomen të tillë që ne hasim çdo ditë, çdo si shkolla, si ne, si qendër që punojmë direkt me fëmijë. Vlen të ceket që në kuadrë të qendrës ditore, sidomos këtë kohën e fundit, ne kemi fillu aktivitetet nga muaj nëntor në ditën botërore të drejtave të fëmijëve, ku besoj është e rëndësishme me e cek pikërisht këtë ndikimin që po më pytni në për të shënu këtë javë, duke qenë se kemi bërë një mori aktivitetesh e kemi trajtu si javë të drejtave të fëmijëve, kemi vendosë që fëmijët e qendrës ditore, fëmijët që janë edhe që çdo ditë I shohim në për semafore dhe duke kry punë në rrugë, ti takoj më afer me institucionet edhe me aktert edhe aty ku bëhen vendime dhe diskutohet edhe marrin, do me thanë, vendoset për të drejtat e fëmijëve. Kështu kemi fillu aktivitetet tona me një vizit në parlamentin e Kosovës, ku fëmijët kam pas mundësin për një kohë të shkurt të ndihen në vendin e deputetve, ministrave, të shohin se si është me qenë në karikën atyre që vendosin edhe janë lidere dhe udhëheqësit e tonë si shoqëri. Mande kemi pas rastin me vizitu fëmijët institucionin e avokatit të popullit, me pa nga afër rolin edhe cilë është roli I atij institucionin në lidhje me të drejtat e fëmijëve, duke vazhduar me vizitën dhe ekspozimin e punimeve të fëmijëve lidhur me këtë ditë në, do më thonë, në kabinetin qeveritar përmes zyrës për qeverisje të mirë. Dhe kjo ka qenë përveç një kënaqësi dhe një entuziazëm I madh I fëmijëve, kemi arrit me pa edhe nga këta aktere dhe institucione, nga afër hallin, gjendjen edhe se si janë edhe një grup tjetër I fëmijëve që pak kush mendon ose I konsideron në për datat shënume. Edhe pse janë prezent kudo asaj që dalin. Edhe janë prezent kudo. Duke vazhdu mandej me aktivitetet e kësaj jave për të përmbyllë për ditën ndërkombëtare të drejtave të njeriut, ku kemi zgjedhë të trajtojmë dy fenomene që janë I kemi përcaktu si më shqetësuese në grupin e fëmijëve tanë, në martesat e hershme si dhe edukimi. Më thonë janë këto sa I herë që kemi vendosë me I trajtu si dy fenomene ku kemi diskriminim edhe jo realizim të drejtës e fëmijët pikërisht në këto dy fenomene, ku bashkë fillimisht me fëmijët kemi majtë sesione edhe me prindërit në qendër në lidhje me këto tema, edukimin shëndetësor, rreziqet e martesave të hershme, mandej rëndësinë e edukimit dhe përfshirjes së fëmijëve në sistemin edukativ, pavarësisht që në këtë pikë kemi sfida edhe në shkolla, ku përveç se për shkak se fëmijët që janë në rrugë kanë ikur me moshën shkollore, atëherë kemi sfidë në reintegrimin dhe inkuadrimin në sistemin e rregullt shkollor, edhe duke pas se një numër të madh të fëmijëve ne I kemi nga komuna e Fushë Kosovës, pa I përjashtu dhe komunën e Prishtinës dhe komuna tjera, sepse rrugët e Prishtinës I mbledhin fëmijët në situatë rruge, kemi arrit që 25 fëmijë në fushatën e vitit kaluar të shtatorit të I fusim në sistemin edukativ përmes klasës intensive, por që aktualisht jemi në një situatë ku zgjedhjet e kanë bërë veten edhe përkohësisht kemi pengesa, e po ashtu edhe 8 fëmijë që në situatë rruge kanë qenë, tashmë nuk dalin në rrugë, nuk frekuentojnë rrugën, po vazhdojnë me qenë në grupin e atyre që janë futur në sistemin shkollor në klasë të mësimit intensiv, po ashtu edhe në aktivitetet tona online dhe fizik, për shkak se nga pandemia nuk I kemi ndalë aktivitetet tona online, pikërisht për nevojën që ata fëmijë nuk janë rrugë të Prishtinës, nuk vinë qendër, mirë po I marrin shërbimet online.
Drejtoresh, a keni raste të tilla ku dhuna në shkolla e dim që është prezant, po çfarë lloje, kush janë indikatorët që shtyn ata që mes vetet çrojnë hesapin, nëse mund të themi? Po, ne jemi shumë të vetëdijshëm që fenomeni I dhunës na rrethon në çdo pjesë të jetës sonë të përditshme brenda në vendin tonë. Duke filluar nga familja e duke vazhduar pastaj deri edhe në klasë. Çka kemi vërejtur edhe pse ne tani vetë se kemi shpallur si vitin fushatën zero tolerancën ndaj dhunë, çfarë do lloj dhune brenda dhe jashtë shkollës, është bullizmin të cilin e kemi hasur në klasë edhe mes bashkëmoshatarëve. E krejt kjo ka ndiku negativisht që të shfaqet edhe më shumë tani me rikthimin e plot të klasës brenda në shkollë, pasi që ju veç e dini se dy vite ne ishim në pandemi dhe mësimi realizohej si pas skenareve të ndryshme, kryesisht me skenarin B që gjysa e klasës ishte e ndarë. Pra prej një klase janë ndarë në dy klasë dhe aty janë kriju me njëherë dy grupe. Tani ato dy grupe janë rikthy brenda në shkollë dhe ka vështirësi në pranimin e shoqërisë të mëparshme që e kanë pas. Tani ne me aktivitetet të ndryshme, duke filluar me debate me nxënësit, me mësimdhënësit, po ashtu dhe me prindërit, kemi filluar që ta trajtojmë si fenomen edhe antivlere shkollës. Ideja jo nuk është që të bëjmë vetëm promovime përmes fushatave si ato vedisuse me poster dhe me gjërat të ndryshme, mirë po do të përkujdesemi që të futemi në përmbajtje. E kjo nënkupton që aktivitetet ekstrakurrikulare kryesisht do ta kenë në fokus trajtimin e antivlerave të cilat mund të jenë prezente në shkollë e në këtë rast ndoshta edhe bullizmi edhe dhuna. Gjithashtu ne në kuadër të këtyre aktiviteteve gjatë këtij viti kemi themeluar edhe këshillin e sigurisë në shkollë në mënyrë që mos të kemi vetëm sigurimin fizik, mirë po edhe sigurinë e mirëqenjes së fëmijut, mësimdhënësit e gjithë stafit të shkollës. Ky këshill I sigurisë ka të planifikuara aktivitetet të cilat do të realizohen gjatë tërë vitit, të cilat do të prekin në shumë dimenzione shkollën dhe si e tillë do të mundohemi që për gjatë këtij viti të identifikojmë fillimisht yrat e dhunës që I kemi, ku I kemi, pse vinë ato, pastaj të qofim të trajtojmë të gjithë së bashku. Këtu pra them pa përjashtim, së bashku me prindërit, nxënësit, stafin e shkollës, e pse jo edhe me organizata të tjera. Që janë kontributante në dritën e cilësisë arsimit. Dy viteve të fundit, ndoshta ndikoi edhe pandemia, kemi pas raste me dhunë gjinore, më sakt ku gratë kanë përfundu në fatalitet, po më intereson me ditë si kanë perceptu nxënësit, çka keni bojë ju me këto raste, sigurisht përvoja keni dëgju biseda, se mediat veç e kanë bo bujë këto raste të dhunshme të cilat nga kanë prek gjithë. Po, tani, te ne, njëra ndër temat të cila është trajtuar në punëtorin të cilën e kanë organizu këshillin nxënësve, ishte edhe dhuna në baza gjinore, e cila kryesisht në shkollë që ka kemi vrejt ne si pas diskutimeve dhe debateve që I kemi realizu me nxënësit edhe po ashtu edhe me mësimdhënësit, është barazia apo e drejta tek të gjithë në mënyrë të barabartë, pa dallim gjinor. Ndërsa sa I përket dhunës e cila është tani fenomen i shoqërisë në përgjithësi, do thotë nxënësit kryesisht janë të fokusuar për të drejtat e tyre të barabarta. Pra nuk jemi ne ata që ju japim të drejtën, sepse ata e gëzojnë të drejtën, mirë po ne po kujdesemi tani si shkollë, po përpiqemi të kujdesemi që të gjithë të kenë të drejtën e barabartë.
pa marë parasysh cilës gjeni i takojnë, apo edhe të një. Gjithsesi, Majlinda, çfarë na ke përgatitur? Sot ishe në këtë aktivitet, e cila drejtoresha është duke na shpjeguar, por besoj që do ta shohim pas pak edhe në. Po, është kuap me pa mënyrë vizuale, domethënë se si ka ndodhur ky aktivitet nga nxënësit e shkollës Fajkonica, ku në mënyrë shumë të përgjithshme, domethënë kanë marrë mundim për me shpreh, domethënë shumë thënie të mira, të cilat kanë të bëjnë me dhunën baza gjinore dhe vetëdijesimin që duhet ta bëjnë tek të tjerë, domethënë këshillin nxënësve, domethënë vazhdimisht po aplikon domethënë mesazhe të shumta që ti përcjell te gjeneratat e tyre, te gjenerata e kësaj shkolle në mënyrë që të parandalohet dhuna në çfarëdo lloj mënyre, kështu që e shohim storyn. Dhuna është një fenomen mjaft i shprehur në shoqërinë tonë. E për këtë nxënësit e shkollës Fajkonica, për herë të parë ju kanë bashkangjitur iniciativës 16 ditë aktivizëm me disa aktivitete vetëdijësuese. 16 aktivizëm jemi duke shënu, domethënë sikur edhe krejt bota, disa nga aktivitetet që ne kemi ndërmarrë, domethënë punëtoria e sotme, e cila bëhet për të trajtuar disa çështje me rëndësi në këtë aspekt. Një tjetër aktivitet që kemi bërë është për çdo ditë duke postuar thënia inspiruese për të arritur vetësinë mbi këtë çështje. Për siç e thash, domethënë këto thënie ditore inspiruese kanë për qëllim që të tjerë me pa përmes atyre se çka ndodh në shoqërinë tonë dhe si ndihet tjetri nëse na e paraqyjojmë. Disa ndër to, për shembull, janë vajzat janë të afta për gjithçka, identiteti gjinor nuk është faktor dallimi. Aktivitetet e tyre kanë për qëllim vetëdijesimin e gjithë shkollës për të parandaluar dhunën në çfarëdo lloj mënyre, duke i paraqitur punimet e tyre në hamera me mesazhe të shumta. Kena bu shumë hamera që domethënë kanë tregu që krejt kena drejta, edhe në disa pytyrëve unë kam për gjini, disa pytyrëve unë kam për dhuna, edhe po domethënë këto unë kam. Kena dashmi shprej për anë të vizatimeve dhe shkrimeve që me mujtë me pa qëto njeri. Një ndër aktivitetet që kemi marrë është me i vendosë të zemrat e portokallta, të cilat simbolizojnë këtë fushat. Mësim dhënësit po i mirëpresin të gjitha idetë nxënësve, të cilët kanë vendosur të kontribuojnë për shoqërinë në këtë lloj mënyre. Jemi të kënaqur deri tash, domethënë me këshillin e nxënësve, edhe kemi, po na po i përkrohim në dëshirat e tyre. Kështu që edhe ata po kanë qef, çka po punojnë, edhe na po kemë qef që kemi iniciativa tjilë. Vazhdoni të jeni me familja ime, do doja të ndalem pak ekzona kur flasim për dhunën në bazë gjinore, më pas edhe të drejta të fëmijëve, shkeljet të cilat bëhen pothuajse çdo ditë, janë një urlitse nga familja, shkolla, shoqëria dhe të tjerët. Pikërisht edhe intervenimet tona, patjetër që e kanë këtë çësien multidisiplinare të trajtimit edhe të ofrimit të shërbimeve të përditshme për këta fëmijë. Përveç fëmijëve që në mënyrë direkte kanë përfitimet prej qendrës ditore, mësimit, këshillimet, aktivitetet artistike që ne kemi fut në plan programin ton, duke e pasur është një mënyrë ku fëmiu e shpreh veten në mënyrën më të mirë të tij, ne i kemi edhe prindrit, edhe komunitetin, familjen ku provojmë dhe punojmë që të ngrisim vetdijen që nga familja në mënyrën e edukimit në njohuritë bazike për zhvillimin e fëmijës, sepse në punën tonë të përditshme kemi pa që jo gjithë shoqëria ka njohuritë qoftë nga sistemi arsimor ose nga jeta e përditshme për zhvillimin e fëmijës. Kështu që pikërisht në këtë pikë ne në sesionet tona prindërore punojmë me prindrit,
e fëmijëve në temat bazike që janë vëmendja në kujdesin, e po ashtu edhe vetëdijsimin mbi të drejtat e fëmijët, përgjegjësitë, e po ashtu përgjegjësitë e prindit në rast të shkeljes së të drejtave, që në këtë formë bashkarisht ta zbehim këtë fenomenin e rrezikut të madh që fëmijët e kanë në situatë rrugë, sepse pikërisht aty është vendi ku edhe rrezikohen edhe kemi mandej dhuna të ndryshme se dhunës mund ta quajmë vetëm kur një fëmijë lëndohet edhe duket është e dukshme. Dhuna ndoshta edhe me pasoja më të mëdha është ajo që nuk duket edhe që është psiqike edhe që mandej në aktivitete dhe në takimet përditshme ajo burron ndika dhe ne po provojmë që edhe aty te burimi I dhunës çfarë do lloje të qoftë ajo, të intervenojmë dhe të punojmë bashkë me fëmijën dhe familjen. Ne çdo herë jemi paraqyqës ndaj komuniteteve, do thotë jo shumicë, kemi dy punime këtu të cilat vijnë, do thotë nga komuniteti. Pikërisht, atëherë unë shfrytëzova mundësinë që ti ke me veti në emision një punim I cili në fakt sot teksa ne jemi duke zhvilluar bisedën, po ndodh në qendrën ditore në kuadër të kësaj javës për shënimin e ditës për të drejtat e njeriut, ku sot kemi pas sesionin me prindrit dhe fëmijët mbi rëndësinë e edukimit, duke shpalosur para tyre dhe të tjerëve që do t'i kenë këto punime, punën që vetë nga fëmijët e qendrës është bërë dhe kemi vendosur ta përdorim si pikturë dukshmëri e vizibiliteti dhe sensibilizimi për gjithë ata që do ta kenë mundësinë të kenë këtë çantë, tote bag që ne i kemi përgatitur në kuadër të këtij aktiviteti për të shënuar. Drejtoresh, e drita shkollimit është e drejtë themelore secilin nga ne. A keni nxënës në ndonjë mënyrë që janë larguar nga shkolla se nuk e kanë pasur mundësinë të jenë pjesë e shkollës? Ne e kemi edhe ekipin e parandalimit të praktikës së shkollës brenda në shkollë, të cilët janë shumë të vëmendshëm dhe e përcjellin do të thotë nxënësit të cilët vijojnë shkollën, por edhe ata të cilët mundën me qenë potencial për braktisjen e shkollës. Në këtë mënyrë, në shkollën tonë nuk është që kemi fëmijë braktisës deri tani. Ka pasur dy raste që është dashur të intervenohet së bashku me qendrën për punë sociale, e rastit të cilat do të thotë kanë qenë të vështira si pasojë pandemisë e rikthimit në shkollë. Mirë po ato raste janë duke u menaxhu nga mekanizmat e brendshëm të shkollës të cilat I kemi, po ashtu mendimin edhe të punëtorëve të social të cilat në këtë rast janë duke e mbikëqyr do të thotë familjet të cilat kanë pas probleme gjatë kohës së pandemisë. Në të kundërtën, fëmijët tjerë janë nxënës, po mendoj, aktiv, të gjithë nuk është që deri tani kemi pasur braktisje. Çfarë na ke përgatitur Albiona për këtë temë? Po Mirita më anë të shpjegimit të një psikologe cila mirret intensivisht me fëmijët, pra punon në kopshtë dhe sigurisht që e vren të gjitha format ku ata mund të kenë dhunë. Kështu që kemi me pas se si prindrit, por edhe mësim dhe nëzitu, apo dhe kujdestarët, duhet të veprojnë me fëmijët në që ata të mos bëjnë të dhunshëm, apo agresiv, kur ata të rritën, apo dhe gjatë moshave, kur ata veç fillojnë të kuptojnë se çfarë do të dhuna. Atëherë shohim bashkë këtë material. Shkenca thotë se truri I fëmijës nuk lind, por krijohet. Edukimi I hershëm luan rol kysh në zhvillimin dhe personalitetin e fëmijës. Qysh nga mosha 3 deri në 6 vjeç, fëmiu pason një transformim të plot në personalitetin e tij, nga zhvillimi I vetvetes si subjekt deri në formimin e identitetit të tij. Secili që është prind dhe synon në një të ardhmet të bëhet prind, normalisht se duhet të pasur parasysh se krasin gjësisë së mirë të qenit prind është dhe përgjegjësi e madhe. Andaj faktori kyç dhe shumë me rëndësi në një edukim të drejtë fëmijës është prindi. Ndoshta brenda rrethanave ekzistuese tona është pak sa e vështirë për një edukim ndoshta të them komplet të drejtë për arsye se ne si shoqëri ende ka familje që jeton bashkësi, domethënë përbëmja e familjes,
pastaj kushtet materiale, mandej dinamika e jetës, shto dhe teknologjin. Dhe do të thotë që janë shumë faktor që ndikojnë në edukimin e drejtë të fëmijës. Mirë po, prindi, sido që tjetë duhet tjetë vigilant dhe duhet tjetë shumë i vëmendshëm në edukimin e fëmijës. Ashtë për arsye se fëmiria është faza më kryesore në për pasuese, do më thamë për një jetë të shëndetshme të individit. Por çka duhet të kenë parasysh prindrit që fëmijët e tyre t'i edukojnë në mënyrën më të mirë të mundshme? Ndoshta edhe gjitha po ndodh arsyeja se prindrit po janë të punësuar, nuk po kanë kohë në mjaftueshëm që të qëndrojnë me fëmijën dhe për pasoj fëmiu po kyçet në rrjete sociale, në programe të ndryshme dhe që aty fatkeqësisht tash dihet rrjetet sociale çka na ofrojnë. Së pari kisha thënë se fëmijët gjithherë duhet t'i kursejnë nga debatet rreth problematikave të shtëpisë, të familjes e të tjera, sepse fëmijo si fëmijë nuk është i aftë të gjykojë ndoshta në formën ashtu siç është problemi, po ai mund ta interpreton në formën qysh ai e pranon. Do të thotë se ende nuk është mosha e maturimit për t'i pranuar ato debate apo ato temat cilat zhvillohen brenda familjes. Dhe në një të ardhme, sigurisht se fëmijo nga aty mundet të akumulon agresivitet, urrejtje ndaj palëve tjera e të tjera. Fëmijët janë ata të cilët thjesht praktikojnë gjëra dhe sjelljet e të rriturve, andaj duhet siguruar se ne jemi një pasqyrë e mirë për ta. Ne prindrit, se dhe unë jom vetë prind duke qenë ndoshta duke besu se fëmijës duhet me i plotësu, apo unë jom prind që e du fëmijën shumë dhe duhet çdo kërkesë apo çdo dëshirë të t'ia plotësojmë, mendoj se është e gabueshme. Dashuria për fëmijën dhe fëmijo për prindit, ajo është natyrshëm e rregulluar, kështu që nuk ka prind më pak ose më shumë që do fëmijën, prandaj s'kisha thonë që çdo dëshirë apo kërkesë e fëmijës duhet të plotësohet. Ndoshta si për më edukuese do të kishte më qenë sikur fëmijo të mësohet të di të kuptoj deri ku të vijoj me kërkesa dhe dëshirat e tija. Tjetra qka është shumë me rëndësi të ne, krahasimi. Është shumë e gabueshme nëse fëmijën e krahasojmë, për shembull, shoku është më i mirë, motra apo vllau. Krahasimi fëmijën e dëmton shumë. Do të thotë me një farë forme i humb vetbesimin fëmijës për me vazhdu tutje, për arsye se fëmijo sigurisht prindin e shef diçka shumë e vlerë dhe gjykimi prindit të fëmijo ka shumë ndikim. Kur bëhet fjalë për edukimin mbi barazinë gjinore, fëmijët duhet të mësojnë qysh në fazat e hershme se kjo gjë ka shumë rëndësi për shoqërinë dhe paqen në botë. Nëse para fëmisë interpreton sjellje jo të mira në raport për shembull bab, nën apo në përgjithësi familje, fëmiu patjetër se aty do ta merr modelin dhe në një të ardhme do ta shfaqë me shoqërinë, shkollet e tjera. Jo rastësisht po ndodhin sjellje të ndryshme të bullizmit, për shembull dhuna në shkolla e tjera. Do thënë se fëmiu duhet të edukohet në atë formë që të jetë i pranueshëm apo të jetë i aftë të gjendet në çdo rrethon të mundshme pa bërë dallime në gjini mes shokëve, shoqeve të tjera. Ne si popull ne jemi të prirur gjithmonë më tepër në të japim përparësi gjinisë mashkullore, kështu që fëmijët e gjinisë mashkull disi e mendojnë se gjithmonë ata kanë përparësi, atyre duhet t'i jepet prioriteti dhe kështu fatkeqësisht ndonë se të papërgatitur fëmijët po ndodhin dhe problemet të ndryshme brenda shkollave si bullizmi e të tjera. Andaj i lutem se cilin prind që edukimi drejt është atëherë kur i sqaron fëmijët se qoftë mashkull, qoftë femër janë të barabartë dhe janë të njëjtë. Nuk duhet në asnjë formë
të ushtrot dhunën ndaj tjetrit, sepse dhuna është sjellje negative. Jemi rikthyer sërish në studio, jemi në pjesën e fundit të këtij edicioni. Gëzona, do doja të di ndoshta pak më shumë me numrin e fëmijëve që janë në qendër. Kush ka të drejtë, a janë fëmijët e njëjtë çdo herë, a ndryshojnë varësisht nga nevojat ata që kanë për ushqyer, kujdes dhe të tjera shërbime që ofronin? Atëherë po, në qendrën ditore, do me thonë shërbime që në baza ditore marrin fëmijët janë në një numër deri në 30. Për shkak të kushteve të pandemisë dhe situatës me Covid, tashmë po funksionojmë për të ndarë përmes grupeve në mënyrë që të sigurohem që masat jemi duke I respektu dhe të mos jemi indikator që të bartet ose të kemi ndonjë infekcion me virusin. Ndërsa për qasje në qendrën ditore, qendra është për fëmijë që janë në situatë rrugë, por si që thashe edhe në fillim, nuk ka dalim, kemi promovu në fakt edhe këtë qasje në fëmijëve shkolar, që janë të lagjës, për që e kanë më të qeshme dhe më afer, ata që kanë nevoj për mbështetje mësimore, psikologjike, këshillim, prindërit, gjithat shërbimet që ne I kemi në kuadër të qendrës tonë janë të hapura për të gjithë pa ndonjë dalim. Gëzona, sigurisht keni pas fëmijë që nga dita e parë kur jeni kujdes për ta, a na tregon pak ndryshimin që tash kanë ardhur rregullisht në qendër, si kanë ndryshuar ndoshta edhe sjelljet e të tjera? Po, pikërisht atëherë që në fillim, duke qenë se qendra është pilotim I një ideje dhe shërbimi që s'ka qenë më herët, kemi konsideruar si sfidat e fillimit, edhe mënyra se si ne I kemi ftu fëmijët në qendër ka qenë duke dalë në bërë punë në teren, sepse edhe njëri nga aktivitetet bazik I qendrës ditore është puna e ekipit mobil në identifikimin e fëmijëve në rrugë, si dhe monitorimin e tyre. Ajo është thelbi dhe burimi për mbrojtjen e shërbimeve të qendrës. Kështu që fillimisht kemi dalë me ekipën mobile, i kemi njoftu fëmijët, sepse I kemi pas disa fëmijë paraprakisht të njohur, ne kemi filluar me shërbime edhe pa qenë qendra. Përmes ekipit mobil I kemi pilotu këto shërbime, edhe I kemi ftu, ju kemi tregu lokacionin ku është qendra ditore. Çka ka ndodhur është se të nesërmen jemi dakordu se në cilën orë me ardhë, mirë edhe me dalë me I takuna në sheshe dhe në pjesë ku janë më të frekuentume për fëmijëve në situatë rruge, pa u bo ora 10, na I kemi pas fëmijët e qendra që nga dje e kanë ditë venin edhe I kanë njoftu një anë tjetrin, kështu që e kemi pa që kjo pas ka qenë pikrisht një nevoj që fëmijët e kanë pas, fëmijët që janë situatë rrugë edhe që sa do pak ne ju kemi plotësu duke I ofru një ambient të sigurt së pari. Edhe sigurisht jeni ndjerë shumë mirë. Jemi ndjerë që një sukses që nga ditët e para, kështu që mandej fëmijët e shohin qendrën si shtëpinë e tyre. Këtë vrejmë edhe në kujdesin e tyre që kanë gjitha mjetet edhe hapsiren edhe krejt ato që I përdorin aty, sepse e kanë kuptu, do me thamë fillimisht qasja jonë nga stafi, ma ndeje kanë kuptu edhe ata vetë që këto janë për neve, duhemi me I rujt, janë tonat kemi me I shfrydzy, prandaj duhemi me I pas si kur vlerë edhe ajo që në ndihmanë, do me thonë, me I kalu aktivitetet e përdetshme. Po jemi gati në fund, drejtoreshe, disë është shumë sfiduese edhe për juve të udhëheqës, një institucion ka që të rëndësishëm në qendër me shumë fëmijë dhe shumë kërkesë që kanë. Cilat janë sfida që ju po I kaloni duke parë dhe zhvillimin e fëmijëve që tashmë adoleshenca është mjaft delikate dhe aty nështë a duhet të rritët kujdesi më I madhë, sa I përket dhunës dhe ndryshimeve që mund t'i kenë ata? Po ashtu si që thashe dhe më herët, rikëtimi I plot nuk është vetëm në shkollën tonë, tani më një sfit, mirë po është sfit në të gjitha shkollat, sepse klaset janë rikëty dhe tani janë më bashkë. Mirë po edhe mosha e adoleshencës është një sfit në vete në shkollën filore, e ne si shkollë në këtë rast jemi duke I trajtu këto tema, me bashkëbisedime me nxënësit e kryesisht me klasët e 8-ta dhe të 9-ta, ku jemi duke mbajtur takime individuale me klasën, pastaj me aktivin e klasës, me mësimdhënësit dhe duke shiquar qasjen edhe mënyrën se si ne mund të diskutojmë hapur për
problemet eventuale që mundën me qenë. Dhe jo ato të dalin jashtë shkollës e mandej të kthehen në ndonjë formë tjetër. Pra, këtë vit qasja e shkollës sonë, sa I përket fenomenit të qardëlloj dhune, ka ndru duke u bazu në faktet reale brenda shkollës dhe duke I trajtu një nga një me mekanizmat brenda shkollës të cilat vetëse tani I kemi të reja. Andaj mendoj se deri në fund të vitit për ne është shumë e rëndësishme që fillimisht ta diskutojmë si çështje. Edhe momentin unë mendoj që kur të fillojnë të gjithë aktorët e shkollës ta diskutojnë si çështje dhe si fenomen prezent që është në shoqërinë tonë e po ashtu edhe në shkollë, unë besoj se atëherë vetëse do të është një lloj një forme vetësimit të cilën pastaj edhe e trajtojnë në mënyrë më korrekte dhe të drejtë, mm-hmm. e cila do të ketë mandej edhe po besoj reflektim të parandalimit të çfarë do lloj dhune të mundshme në çdo aspekt dhe dimension të shkollës. Po. Uroj edhe unë që sa më shpejt një gjë të ta bëjnë edhe shkollat e tjera, atëherë e gëzona me çfarë do ta përfundoj këtë bisedë. Unë do ta përfundoj këtë bisedë duke thënë se ajo që ka është më e mira të bëjmë për fëmijët, është që gjithë se cili të punojmë vetëm në atë që e kemi mandat. Nëse se cilja organizohet institucion si pas mandatit të ti ose të soj punon edhe vepron, po besoj që edhe të fëmijët reflektojmë kujdesin e duhur edhe trajtimin e barabartë. Po, drejtoresh, a ke diçka për thënë për shikuesit? Unë mendoj se të gjithë duhet të trajtohen në mënyrë të barabartë, pa dallim të gjinisë, moshës, apo etnisë të cilën e kanë. Gjithashtu duhet të respektohet edhe lloj-llojshmëria të cilën e kemi të gjithë ne si njerëz që jemi. Andaj apeloj edhe tek të tjerët që të respektojnë të drejtat e njerëzit, ashtu se siç janë të parapara. Faleminderit shumë që ishit pjesë e jona sot, që edhe për kontributin që keni dhënë në këtë emision dhe të tjerat. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, ju ftoj të qëndroni në tutje me Klan Kosova, do të takohemi sërish me një bisedë tjetër, por kaq që interesante. Miru pafshim.